me hajdutërit skizofrenike, me mira tendra sekret, me PPP, me rrugë të Florinta që ose shemben pa u inauguruar mirë, ose që kushtojnë deri 6 herë më shtrenjtë se në vendet e Bashkimit Evropian, me klientelizëm dhe padrejtësi, me korrupsion dhe abuzim nga mëngjesi në darkë, aq sa sot një bebe e porsa lindur e ka në kokën e krevatit një faturë borxhi që duhet të paguaj prej 5.634 euro për banor. Si të mos maftojë, ky kryeministër që sot shtron iftare dhe citon librat e shenjtë në kisha dhe të qe, është në fakt kryehajduti më i madh i pronave të komuniteteve fetare që në shtëpit dhe tokat e Zotit jep sot leje ndërtimi për resorte luksoze, kazino dhe kuplara për klientët e tij. Falti sot kemi jo vetëm fëmijë në mas analfabet funksional, por edhe me kreativitetin më të ullët, për shkak se dia nënfinancohet nga 5% të prodhimit të brendshëm bruto që premtoi në mandatin e parë në 2.3%, ndërsa ignoranca dhe vesi lartësohen çdo ditë deri duke hyrë në parlament dhe duke marrë drejtimin e bashkive të vendit. Ndaj sot Lugati është mbyllur në bunker, larg popullit, larg gazetarëve, larg interpelancave në kuvend, larg transparencës dhe llogaridhënies dhe larg së vërtetës, se pasi hëngri partinë e tij dhe gëlltiti pasuritë e Shqipërisë, nisi të hajtë vetët dhe tani po ha edhe veten sy më sy. Të dashur miq, fitoria është më pranë se kur. Fitoria rreh në çdo zemër, shihet në çdo bisedë sy më sy, ndihet në çdo shtrëngim dore dhe dëgjohet në çdo zë që kërkon ndryshim. Edhe 35 ditë na ndajnë nga epoka e re që fillon me 11 maj, fal fuqisë së votës tuaj dhe të çdo shqiptari të ndershëm, për të kurorzuar së bashku triumfin e lirisë mbi tiranin, të patriotizmit mbi anti-shqiptarin, të fitores së programit ton mbi pushtetin, të fitores madhështore të Shqipërisë që prodhon dhe eksporton, që hap mira vende të reja pune dhe që rrit mirëqenien për të gjithë shqiptarët. Qytetarët do të votojnë në 11 maj për numrin 1 për koalicionin fitues Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Do të votojnë për të qenë ata të parët për ndërtimin e Shqipërisë madhështore